Mbas inspektimit të pikave të kontrollit që do të vendosen midis qytetit të Pelenës dhe Mallakasës dhe ajrin Llogorat, aktualisht jemi në qytetin e Sarandës për të inspektuar punën që po bëhet në teren në zonën e gjelbër tashmë të bërë publike. Për gjithë qytetarët e kësaj zone, kjo mundësi për të lëvizur lishëm midis fashave për moshën e tretë nga ora 6 deri në 8:30 dhe nga ora 9:30 deri në 17:30 për pjesën tjetër të popullsisë, është një mundësi që nuk duhet keq përdorur, por duhet shfrytzuar duke respektuar të gjitha normat e sjelljes dhe detyrimet të cilat janë përcaktuar tashmë për sa i përket distancimit social, por edhe për sa i përket pjesës tjetër të mënyrës së lëvizjes, të cilët nuk duhet të jenë më shumë se 2 persona apo mos frekuentimi të parqeve, lokaleve apo vendeve publike. Kjo mundësi e dhën veç ndërgjegjësimit të qytetarëve do të pasohet edhe me kontrole dhe monitorime të cilat do të bëj policia e shtetit, monitorime të cilat do të pasohen në rast se do të konstatohen me masa administrative gjop, por njëkohësisht edhe duke u implementuar edhe ndryshimet e fundit të kodit penal mbas hyrjes së saj në fuqi. Prandaj, duke përfituar nga mundësia, do të bëja thirrje gjithë qytetarëve të zonave të gjelbra, që të jenë të kujdesshëm, të jenë të ndërgjegjshëm dhe të respektojnë në maksimum të gjitha këto detyrime me qëllim që kjo situatë stabil tashmë në këto zona të gjelbra të jetë edhe në vazhdimsi, duke u dhënë mundësi edhe zonave të tjera pastaj që të implementojmë si në këtë fush. Gjithashtu për Sarandën edhe për zonën e Imarës apo për gjithë zonën e Bregdetit, duke qenë se janë zona të cilat lagen nga deti dhe mund të jetë një mundësi për të shfrytzuar për pushuesit për të hyrë në det, do të bëjmë dije se këto veprime janë veprime totalisht të ndaluara dhe nuk do të tolerohen në asnjë moment nga policia e shtetit. Prandaj gjejmë mundësinë të bëjmë thirrje gjithë qytetarëve që të mos kenë absolutisht asnjë tendencë që të frekuentojnë plazhet derisa të dalin një urdhër i dytë që të normojë mënyrën se si do të trajtohet dhe mënyrën se si do të veprohet me plazhet. Po kështu për të parandaluar këtë mundësi në midis Sarandës edhe Gjirokastrës do të jetë përsëri një pikë kontrolli e cila do të bëjë të mundur që asnjë nga qytetarët e Gjirokastrës apo të zonës së gjelbër në qarkun e Gjirokastrës mos të vinë në Sarandë për të frekuentuar qoftë këtë zonë, por edhe për të ta parë si një mundësi për të hyrë në detë.